Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E harroi Kejsin, Stelina në një lidhje të re dashurie. Stelina është një ndër vajzat më të pëlqyera të këtij edicioni në emisionin e dashurisë. Aty ajo u përpoq të krijonte një lidhje me Kejsin, me djalin të cilin pëlqente, por lidhja e tyre pas shumë debateve përfundoi në një ndarje. Me sa duket Stelina e ka lënë pas këtë moment, duke vazhduar jetën e saj përpara. Së fundmi, fansat kanë vënë re një detaj në Instagramin e saj ku ajo ka publikuar video të ndryshme me një djalë të panjohur për publikun. Burimet pranë tyre bëjnë me dije që Stelina ka filluar një lidhje të re me djalin në fjalë dhe duket shumë e lumtur.